Është çelur sot zyrtarisht sezoni turistik 2025 në Bregdetin e Darzezës. Aktiviteti i titulluar Festa e Valve ka mbledhur 10 pjesëmarrës, të cilët kanë ndjekur koncertin e larmishëm artistik me kërcime, këngë e valle. Kryebashkiaku Armando Subashi ka pohuar në prononcimin e tij për mediat se kjo perle pa shfrytëzuar e Adriatikut këtë sezon veror pret dyfishim të turistëve, ndërsa ka theksuar se hapi më i rëndësishëm është hartimi një masterplani për zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit, i cili parashikon ndërtimin e hoteleve e bizneseve bashkëkohore në zonë. Unë besoj që ky sezon do të jetë në vazhdën e gjithë këtyre viteve të fundit, ku çdo vit më shumë numri i turistëve është shtuar, dhe besoj që edhe në pjesën e Bregdetit tonë të Bashkisë Fierit, qoftë në Darzez, qoftë në Sema, numri i pjesëmarrësve do të jetë më i madh se sa vitet e shkuara. Ne kemi thënë që ky është një Bregdet ku le të themi vizitorët apo turistët janë ditor, pra këtu nuk ka hotele, dhe këtu nuk bëhet fjalë që të vinë të rinë me ditë të tëra, por realisht edhe nga ajo që ka pam vjet apo par vjet, numri atyre që vinë në mëngjes dhe ikin në mbrëmje nga ky plazh është gjithmonë më i madh. Ky është një nga ato pak Bregdete që kanë mbetur në Shqipëri, që është akoma i virgjër, i ka shpëtuar, le të themi, gjithë atyre historisë ndërtimeve me kriter, pa kriter, që janë bërë në pjesë të tjera të Bregdetit, dhe kjo është arsyeja që ne kemi filluar në bashkëpunim edhe me qeverinë hartimin e masterplanit për gjithë të zonë bregdetare, dhe besoj shumë shpejt do të kemi një dokument të plot dhe serioz ku do bëjmë çfarë. Kjo padyshim do të nxjisë edhe investitorët, edhe investimet në këtë zonë, por edhe çdo gjë do të ndërtohet në vendin e vet. Është zbatuar i njëjti standard siç parashikon edhe vendimi i qeverisë, ku i gjithë Bregdeti është ndarë në parcela dhe ku sipas një harte të precizuar, të miratuar, edhe në Këshillin Bashkiak, po edhe në Ministritë përkatëse, është publiku, në mos gaboj, është rreth 40% e plazhit dhe pjesa tjetër është private. Por pavarësisht kësaj, kufizimet që ka vënë vendimi i qeverisë, besoj që këtë sezon turistik do ta lehtësojë ndjeshëm edhe le të themi ndoshta ato teprime që mund bënin privatët në raport me zënjen e hapësirave. Subashi ka pohuar gjithashtu se sipërfaqja e madhe e rërës do të shfrytëzohet 40% si hapësirë publike dhe pjesa tjetër për privatët, ndërkohë që vijojnë investimet për përmirësimin e infrastrukturës rrugore dhe projektit madhor të ujësillësit për të siguruar furnizim të pandërprerë me ujë, një shërbim i munguar ndër vite. Janë 61 operator turistik sezonal që do të operojnë përgjatë vijës bregdetare Darzez Sema këtë verë.